Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, vazhdon takimet e përditshme në çdo rrugicë të qytetit, e në veçanti në rrethinat e tij, duke u ndalur në zonën industriale të Shkozetit. Donë se një zonë me potencial të madh zhvillimi, e cila nga ana urbane është duke u bashkuar me Durrësin dhe zonën e plazhit, banorët vuajnë varfërinë deri në kushte ekstreme, mungesën e punësimit dhe të perspektivës, mungesën e rrugëve të ujit të pishëm e çdo shërbimi tjetër të nevojshëm nga bashkia, duke jetuar si qytetar të dorës së dytë. Krahas harresës dhe lëndjes së kësaj zone të qytetit si geto, mjaft prej qytetarëve dursak janë viktime keqqeverisjes dhe përbuzjes nga ana autoriteteve bashkiake. Jam një banor i Lagjës, 14. Kam punuar te Ujësillci prej 8 vitesh. Kam punuar me ndërgjegjen më të madhe. Nuk kam pa majtës edhe djathës, po kam punu me drejtësi. Brenda 24 orëve më kanë heqë nga puna dhe më ka thonë, ti je i zotërie që ke votu djathës? Po thash, zotë drejtor, të lutem, mos shiko djathës edhe majtës, shiko ati që bën punën, unë bëj punën. Zotë një tha, ti do ish nga puna, tha, për 2 ditë. Që përlotet një burrë në të ditë, Përlodhet një burr që punon, që s'na duhet fare majtas djathës, se janë gjithë qytetarë, banorë, ku t'i gjejmë, o Zot, ku t'i gjejmë njerëzit që punojnë. Unë jam vetëm për një model, për njeriu në punës. Në bashkëbisedim me banorët, kërkesa e tyre kryesore është punësimi. E para duhet jetë puna dhe buka, këto të dyja njëherë, pastaj të tjerat me radhë, se nuk bëhen dot një ditë, u shpreh një banore e zonës. Kandidatja demokrate Grida Duma u zotua se puna e saj do të fillojë tek hallet e shtëpisë së dursakëve, tek hapja mundësive për punësim dhe perspektivë për qytetin. Mirë se vjen, me kam të marrë vota të japim. Inshallah zoti Marta be. Un jam në rregull me taksa, me çdo gjë. Këtu kanalizim s'ka. Ne duam, un kam katër pancizma. Këtu dritat Vendi vjekun jashtë zakonisht, unë kam dy generatorë në shpi, nga e keqe. E dyta letjet rruga, e para puna, buka një. Rruga dhe puna, se puna e rruga punë hapë. Pastaj vinë të dhe në rrasë, se nuk bëhen gjitha punë. Ja kanë atë kastratët, salavi u përgjë. A të pojtoja zotëris që puna është e para, është e vërtet. Se keni nevoj po, se në fund ditës shtriesh ke jastiku jotë edhe ke halet e shpis tate, dhe aty fillon e gjitha, ke halet e shpis tate. Dhe duhet me pa gjithë njëri tjetërin si halet e shpisë.